Já tinha dito que a mamãe agora chama desta preenchura. Provini a mi-pare timp, ce e? A pe zi, ia. Ok, povești pa să mânca trucrai. Përshëndetje të gjithëve. Presoj që jeni të kaluar një ditë sa më të bukur këtë ditë me diell. Kjo video është pjesë e asaj serie ku kam filluar, domethënë që gjatë një dite kam hangur që më vështë prej një ngjyra. Dhe të pa të flasën të mori me kuptu që ngjyra e sot më është e diell. O, e diell. Të ishtë më thonë në verë, po për shkak se... Ok, po vështë pak se më nga tru krejtë. Si të qofë, ngjyra e sot më ngjyra e verë, mos t'i ngatrojnë e mo, po përshkak ngjyrës bluzës dhe dillit mu përzi pak. A më nuk është edhe faj jam, se këshyre sa bukë për në zinë dillit. Tash, kina më shku në kuzhinë dhe kina më shku se që kina bo plan për sot. Mas pari kam jau të regu se në që kam i hongër për mëngjes. Në qofë se mujna mi thonë alë mëngjes për shkak se kesh fakultat kështu që me i ta pak vonë. Po, s'ka lidhja, ta është jau të regoj. Ta është që shmulli me po edhe ju, këtu i kena do wasa crackers që kam e i bu me hummus. Pasta këtu i kam edhe gjys banane, këtu kam e luj me gjarë kikiriku, gjithashtu edhe me do granurat bananës. Dhe në fund e kam edhe një vejs që kam e bu me kaçkabat dhe gjithashtu edhe pak parmezan. Para se me fillu me vejst, më spori po filloj me pregatisin e pjotës këtu. Dhe e më gjithë është gati, të përdo përdo këtë krejtë të birë. Po du me përmu veç vejzën për shakë që është hira por që përbëjmë parmezan. Kështë që të shëtë shumë. Po më sigur ju bo e mirë, me ka që ka valë shëtë i qëtë që bo e mirë. Më boftë mirë mua. Qështash, nuk është që e kam lëshu dishka shumë, po vetë se për vjerë një arumë pak ma e mirë. Kështë që provane, se pas me e kam ju pëllqy. Tash, shkojna edhe me snikin e por për sot. Edhe ajo është... Pem! Këtu ka një në onë e kam një dorë, dhe nga në tjetër kam edhe një ananas. Ananasi mund me prej në mënyra ndryshme, po mënyra që mund vjen ma let është kur e prejnë për shemull, e hitë mos pari këto normal, tana e prejnë si rumulaka, rumulaka, kështu, edhe tana vëtë se e prejnë në 8 pjesë në formë pizzes, që atë kur hanë e hanë kështu. E mënyra pa këtu. Rumulak. Zilja. Vështë pak. Okej, po vazhdojnë atash. Tash këto e prejve që sënë 8 pjesë. A pe zilja. Edhe i fitojnë atë qdo forma qështo si pizë. E dumë. Që do mësë nësë është i fësot, hara maj mirë. Tash me si e pretëm edhe ananasin, është kohë për me prej dhe dhe dardhë. Dardhë në dini me prej, bësoj. Shqyrë ko ka dorë dhe forë që dorë dhe të buta nuk i duhet. Nuk përme tha nuk i du se janë shqem, po nuk i kam qafë shqem. Ja, më grau në alo Paul. Për dorë, më ndësa me i bodë është pagita, me sos me curry. Afra sa i kam e posë dhe do chicken nuggets. Dhe gjithashtu kam e bua dhe një sos me kos, me senf edhe me misër. Mas pari fillojnë me shpagjita. Dhe pastaj
Dirisash vlomi shpagita. Una kam me eventu dhe më thon këto chicken nuggets në air fryer. Dhe në nërku kam e bua dhe atuzin që e për mena. Për chicken nuggets kam e përdur një oprej që soj këto. Edhe një oprej që soj këto. Do bun gati dhe shpagetet, kurse këtu gati kena dhe atë sozin që e përmenda më herët. Dhe tash për më mbyll ditë e shkojnë edhe me steakin e dytë për sot. Steak i dytë për sot është më pak i shëndetshëm, do të thonë një më vonë kena këto si chipsa, si krakera, që janë me kryepëm duket vitse. Edhe edhe kone tjetër e kam edhe këtë pupcake-in këto. Këto pupcake-a nuk i kam provu. Kur jam kohë të da e jam Gjermania ta moj që ndo të shtë dvogla dhe do të qokoladës, po për shfarë si jam tip që ma shumë i du pupcake-a të qokoladës, duket se këtë si kam provu heq. Kështu që e kam janë unë kam më kone dhe provim jemi për këti pupcake-e. Ma shpari po fillin e me pupcake-e. Era liman, era mirë për bja, po pika normal i du, ama nëse bja ka më doshë këto. Kështu duke, të më thonë ma shumë për duke si i bërë, ama jo, për duke të dhe si i verë. Era mirë për bja. E mirë, ama i do prej me desë, ku ka pjesë limanit. E mirë, e ha, se për keke normalisht ma isheshëm se shumë prej kekav tjera që i blejnë, ama nuk mu i me thonë se është ma i mirë saj i qokoladës. E ta shkujna dhe me snake-in e dy, adhe këto am të përbu për hitë parë. E ma mirë dhe këtina. Ok, këto ma shumë përdukën si krakera se shka si qipëta. Kështo. Mira. Ama, nuk e bama, nuk më mëjë se sot. Po më duke që kam hungër shumë. Për shkak se më ndjesin hungër e vonë. Edhe po më duke që mirë ta ndihitim që të hungër diqka. Përsa që ju ka pëlqy kjo video, në qofë se do një ndjekje dhe videot e mija tjera, më sarërën me bo subscribe, turn on notification. Najherë më duhet përshamu që nuk jam shumë aktiv në YouTube për shak provimeve, apo për diqka tjetër. Po, një Instagram zakonisht jam ma shpesh. Në qofë se do një më ndjekje, kam e lona dhe foqen Instagrami këto. Kështë që kalofshi bukur, që jemen për video tjera.